Baza e tyre ishte fshati i Dukatit. Me cilin, me fshatin, kishin e një lloj marrëveshje. Me një fjalë, qoftë anglezët, qoftë grupi amerikan. Kishin një marrëveshje, që mas tjere Dukata si i qëndruan korrekt, do me thënë nuk i treguan tek Gjermanët, të ndërkohë kishin atë Gjermanët, apo jo, që në verën e vitit të 23, kishin filluar kolonat e para. Gjermanët. Në vitin në nëndorë, kur erdhen këta 23, Gjermanët ishin në ndosur në Vlorë, kishin në një bazë këtu në, po themi në Maj të Llogaraz, kishin një garnizon, i cili bënte lidhje me Vlorën, pastaj dhe me bazat e tjera që kishin i marrë. Dhe Dukati i furnizonte edhe me ushtime, në këto shpatet këtu si për kulosin bakti, Dukata si cilin ishin karaburuni njifej si ishin kulota dhe si tua që i furnizonin dhe në të njëjtën kohë i ruanin, do më thënë Dukata si ti kishin bën qofta angleze qofta amerikane në njëri i cili në teritorin e fshatit dhe kike teritori Dukatit i ruanin, i shoqëronin.